Reforma në drejtësi për kryetarin e opozitës Lumzim Basha shpengi vullnetit kryeministrit të Rama. Shqetësimet për këtë reformë Basha i paraqiti në Asamblenë e Partive Popullore Europiane, ku zhvilloi takime me presidentin e PPS, Josef Doll, sekretarin e përgjithshëm Antonio Lopez i Sturis, si dhe me kreun e komisionit i ashtën Parlamentit Europian Elmar Brook. Basha tha se mazhoranca është të përqarë në dy draft, sepse Rama nuk do konsensus dhe synon kapin e drejtsis. Reforma në drejtsis i si pas ti bëhet edhe më ndomozdoshme për shkak situatas në cilën do të vendi, i zhytur në krizë ekonomike, korupcion dhe me nivellet lartë dhe të kriminalitetit. Banda të basha bëjnë ligjin, sepse kanë bështetin e pushtetarve.